Biblioteka publike e Durrësit është vendosur në zemër të qytetit bregdetar, pranë institucioneve të rëndësishme, por është lënë në mëshirë të fatit. Ajo është hapur për të parën herë në vitin 1945 dhe sot ndodhet në të njëjtat ambiente. Mes lagështirës, fondi i kësaj biblioteke, që dikur ishte 5000 tituj, ka rritur në rreth 300000, por pa ndryshuar sipërfaqen. 13-26 nëntorit 2019 nuk la paprekur edhe këtë godinë që për hir të së vërtetës ishte amortizuar edhe më parë. Ndërkaq, sistemi elektrik i ka të gjitha kablot jashtë, duke shndruar në një rrezik për të përfshirë nga çasti në çast nga flakët. Një godinë e parikonstruktuar me justifikimin se së shpejti do ndërtohej një bibliotekë re, e cila dukej dhe zhdukej në projekte pa bërë asnjë realitet. Shtëpia e librit në Durrës aktualisht ndodhet në kushte të mirueshme dhe jashtë vëmendjes së institucionit të qeverisjes vendore, përgjegjësi kryesor i situatës së përkeqësuar ndër vite.